سلام علیکم. علیکم السلام ورحمه الله. E pyetje kështu, së këshill. Si ta di? Do të qohet prindin në shtëpinë e plagjeve? Subhanallah. Njëra nga krimet dhe gjunat më të mdoja të shekullit tonë është që prind mi qunë në shtëpinë e plagjeve. Na, deri frek, unë se kom dit dhe shumica e shqiptarve se kanë dit fjallë në shtëpia e plagjeve. Ne kemi thonë starski dan, penzionerski dan. I kemi thonë makedonski, se veç njerëzit që s'kan pas islam i kanë quë prind të tyre në shtëpinë e plagjeve. Penzionerski dan. Andaj në tek ne shqiptarët dhe tek ne muslimantë nuk duhet me ekzistu një shtëpi që e ka emrin shtëpia e plagjeve. Dhe nëse një njeri e ka humbë rrugën e vet, atëherë mund ta bëjë këtë gabim që ta çojë prindin e tij në shtëpinë e plagjeve. Dhe të e din se atë evlat që i ka quë babën e vet apo nonën e vet në shtëpinë e plagjeve, atë personalisht e pret diçka më të mërshme se shtëpia e plagjeve. Le ta din se ja kanë mbjell një mbjellje të keqe dhe një ardhmëri të keqe vetvetes së tij. Andet kemi frikën Allahut Azza wa Jall, sepse prind janë derë e xhenetit. Si mundesh derën e xhenetit me shtu me çun dikon tjetër me lan? Derën e xhenetit mundosh me mbajt në shtëpinë tënde se çdo ditë ke qenë dhe çdo ditë mundosh me hi dhe me afru xhenetit. Unë s'e kuptoj një musliman se mund e bën këtë gabim. O Zot, na fal dhe na vet disa dhe mos na sprovo me sprova të tilla. Nëse dikush i ka bërë këtë gabim, le të pendohet dhe sa më shpejt prindët e tij le të merren shtëpinë e tij. Dhe le të përkujdeset për ata dhe më anë të përkujdeset ndaj tyre, le të mundohet të fiton xhenet. Allah na vet disoft, na permisoft dhe na falt. Alhamdulillahi rabbil alamin. Vesh problemi, faleminderit. Selam aleikum.